Para mais um senhor Muay, Diretoria de Zhvillim dhe Kontrolli Territorit në Bashkinë Shkodër është pa një drejtues. Shka kë është bërë largimi i drejtorit të mërparshëm, ndërkohë që edhe pse ka kaluar një muaj, ende nuk është bërë zëvendësimi i tij me një tjetër. Kjo nuk është hera e parë që ndodh me drejtorit apo vende tjera të punës në Bashkinë Shkodër, duke krijuar kështu problem për drejtorit përkatëse. Drejtori i Drejtorisë të Zhvillimit dhe Kontrollit Territorit në Bashkinë Shkodër Kreshni Kupliku, që në fillim të muajit janar zyrtarisht nuk është më në këtë pozicion që e mbajti për pak vite. Shkaku është bërë largimi i tij, drejtësi të Kanadas bashkë me familjen, duke bërë që të jap dorëheqje nga i pozicion i rëndësishëm që mbante në Bashkinë Shkodër. Pavarësisht largimit të tij që në janar, por edhe informimit të mëparshëm për këtë largim të mundshëm, Bashkia Shkodër ende nuk e ka gjetur zëvendësuesin e tij. Në këtë mënyrë, një prej drejtorive më të rëndësishme të Bashkisë Shkodër, siç është ajo e zhvillimit dhe kontrollit territorit, tashmë pa një drejtor. Janë ende të paqarta arsyet pse kryetaria e bashkisë Vultan Ademi nuk ka emëruar një tjetër drejtues në këtë drejtori, duke lënë ende bosh atë pozicion. Natyrshëm që roli i drejtorit është tetë i rëndësishëm, por ka kaluar një muaj dhe ende nuk është zëvendësuar. Ndër të tjera, kjo mund të sjellë ngadalësi në punën e drejtorisë së zhvillimit kontrollit territorit në Bashkinë Shkodër, por edhe probleme të tjera sa i përket eficiencës së punës, por edhe në raport me kërkesat që mund të kenë qytetarët. Ndërkohë sa i përket institucioneve rajonale, pak ditë më parë është larguar drejtoria e kadastrës Elsa Tanushi, ndërsa është zëvendësuar nga Ilir Dibra, i cili ka qenë më përpara drejtori i hipotekës së Shkodrës dhe tashmë do jetë drejtuesi i kadastrës që ka në përbërje hipotekën dhe Aluiznin. Ky nuk është i vetmi ndryshim, sepse në drejtoritë rajonale priten edhe ndryshime të tjera.